Hans Hekerupka vizituar për herë të parë Shqipërinë në postin e kryeadministratorit të Kosovës. Hekerup është takuar me ministrin e jashtëm Milo në Tiranë si dhe me kryeministrin Meta në rezidencën e këtij të fundit në Durrës. Pas takimit me dyert të mbyllura, Meta dhe Hekerup kanë dalë në një konferencë për shtyp. Tema e bisedimeve të Hekerup në Tiranë ka qenë Kosova, Maqedonia dhe zhvillimet në rajon. I pyetur për çështjen e Maqedonisë, Hekerup ka deklaruar se ne dhe qeveria shqiptare duhet të studiojmë lidhjet që mund të ekzistojnë mes elementëve ekstremist mes Kosovës dhe Maqedonisë dhe duhet të zbulojmë ato. Ndërsa Meta është shprehur, sipas mendimit tim, është e rëndësishme që udhëheqja e Shkupit të shikojë në radhë të parë problemet e brendshme atje dhe njëkohësisht të verifikojë nëse standardet e shqiptarëve, të drejtat shqiptarëve në Maqedoni janë në përputhje me standardet europiane dhe ndërkombëtare. Mendoj se ky është problemi dhe sfida kryesore që ne shpresojmë se ata do t'i përgjigjen përmjet i dialogu intensiv dhe produktiv me faktorin politik shqiptar atje. Për sa i përket mbështetjes në zgjedhjet e ardhshme në Kosovë, Hekerup ka deklaruar se zgjedhjet në Kosovë do të mbahen në fund të vitit. Ne kemi gjetur mbështetjen e plotë të qeverisë Meta. Pyetjes së televizionit Klan, se lëvizjet demokratike në Serbi mund të ndikojnë që ardhmja e Kosovës të jetë një konfederatë së bashku me Serbinë, Hekerupi është përgjigjur. Ky problemi takon një të ardhme e të largët. E rëndësishme është që në Kosovë të angazhojnë udhëheqësit shqiptarë për të marrë pjesë në struktura drejtuese të saj.